Lore Danazevi ka qenë kryetema e Media Veros këtë sezon veror. Më shumë se sa për hitet e saj muzikore, ajo bëri buj me lajmin se kishte njësër një marrëdhënie me futbollistin e Borussia Dortmundit, Karim Adeyemi. Së fundi Loredana ka festuar ditëlindjen e saj dhe ka postuar disa foto dhe video, ku ka festuar në shtëpi me të afërmit dhe miqtë e saj më të ngushtë. Një video teksa të gjithë i këndoi këngën e ditëlindjes, në fund, qirint nuk i fryen ajo, por vajza e saj Hana, duke e lënë kështu të mërzitur Loredanën, gjithmonë në sensin e shakas. Loredana Zefi mbushi 28 vjeqë.